Aty, ku buke, si thojnë buke, e ujt ujt, naimit miri, e miris naim, që shpesh e labojnë bam edhe bim. E cimtutje me kaptinen, telefono garuësin. Atëhere, që nga kjo moment, nuk ka me halë, vetëm telebingo. Kujtes. Nuk ka me halë, a? Po bije gongu. Ka odon. Ka vetëm telebingo, naim, të lutem. Al... Alo, mirë mrama! Po nuk ka me alo, aje ndëruar, të lutë, vetëm të lebingo ka! Mirë mrama, si e një zoj? Alo! Alo! Zoj! Pushon telefon! Keni humbur të drejte për të qenë pjesë, e këti evenimentit të marri cilin nga thënë në vetë vete, emosionë dhe strumbullari në të lebingo që sonë të eshtë në në katakuplizmin tuaj! Ho, bre, se dikush është ka full greqisht me këmari vesh? Alo, kush të në telefon? Alo, mirë mrama, aje ndëruar! Që nga ima bozi, asë po ki pun... Po dolave, si ndiruar, dolave, si jeli! Asë po ki pun tjera vesh mi thirë grote hujane për telefona? Hej! I ndiruar, gruja juaj ka luajtur me ne, tele bingo, luajtë me ne! Qfar dite ka lu gruja jote? Ka luajtur të martën, doket! Më të martën, kum luajtë të natën me ta, që e të thonë? Jo, jo! Keni kështë kumëtuar, ka luajtur telebingo! A, për haje lu me lashtu është taj bashkë, a ki mihrinë që të ju ngatë? Ur në? Mihrinë, a ki për ka pashtë atë telefonë? Ka shkutët vetë, ka shkutët vetë! E vërranë si që ka kebre, që mere grunë apetë? Ha? Që ja, mere grunë! Kërë e ma bozi! Ur në zojë! Këtë duna i sen poshë, rokë! E keni humbur, e keni humbur këtë të drejtë, luani me ne, ja u lashme, do fitoni për sëri, ju lutem! Alo? Ej, unajmë atenoli të rëmë edhe njerë, ta një do. Pa nuk banë, ndërruar, nuk banë. Ku asë nëndër s'kom poqën t'irë na ima bozi. Ju lutem. Hajtë prekesh njerë. Hej! O të hongë shë zemrën. O falë hevi dhe ishëm të hongë shë onë t'yë luarej me ne, mirë pafshim. Atëhere, hej! E cimë tu tje me lojen tonë telebingo, pra vardoni të luani me ne, shkoj me fat lumin ose fat magyllin tjetër, falni fat lumin tjetër. Alo? Alo, kush hamomin anë këtë vakë, bre? Ho, ti nëzif, zot, ti vjetë, janë dërpresim ti takësar lijet, lutem shumë, tungë. Vazhdoj me lojen, këto emocionën të papërsëritshme. Atëhere, atëhere, e pa tani. Hej... Telebingo! A, telebingo! Ej! Telebingo, ndërruar! Telebingo, e qka fitova ona jem, qka fitova? Qetra, të sunës dhe tashti! Ndërruar, keni fituar të vetën të luem se bashku. Atëhere, pa humë burko, keni televizor në shtëpin tuaj? Jo! Shumë bukur, atëhere, keni studje muzikore në shtëpin tuaj? Jo. Shumë bukur, keni vetur në shtëpin tuaj? O, zot, jo, pasha zotit! Keni vetuar një PlayStation 2, shtak zoni! Tak zoni, ju dhe familja juaj, e të Kosova, i gjithë farafisi! Shumë rime për ju, i ndëruar! Keni thisë elektrike në shtëpin tuaj? Jo, valohi! Pasi e thidhë këvja juaj plurin. Me falni, jeni martuar? Jo, bre, halo. Dejnë kësmet, lutem. Atëhere, zemërgjësia telebingos ton, atëherë për ju, indëruar. Keni vetuar his me pak dhe his me shumë, se një grua me kilometrar 0-0. Hej! Tak zërni, ta të shëgërni, ju dhe familje juaj, e tërë Kosova. A për një me 0-0 është ta? Me të vërtit, vetëm juria ka testua pak, po është pringo. Pali me deshëm, luani me ne, mirë bërshim. Aty, ku bukës i thojnë buk, e ujt uj, naimit miri, e miris naim, që shpesh e labojnë bam edhe bim. E cimtutje me kaptinen, telefono garuësin. Atëhere, që nga kjo moment, nuk ka me halë, vetëm telebingo. Kujtes. Nuk ka me halë, a? Po bije gongu. Ka odon. Ka vetëm telebingo, naim, të lutem. Al...
mirë mbrëma, si jeni Zoi? Alo. Alo. Zoi. Keni humbur të drejtën për të qenë pjesë e këtij evenimenti të madh i cili ngërthen në vetvete emocionet dhe strumbullarin e Telebingos që sonte është nën katakuplizmin tuaj. Ho, pra se dikush është ka full greqisht se kam arrit vesh. Allo, kush on telefon? Allo, mirë mbrëma, i ndaluar. Që nga ima bazi, as po ki pun... Dolave, si ndërruar, dolave, si jeni? As po ki pun tjera vesh mi thirë grote hujane për telefona? Hej! I ndërruar, gruja juaj ka luajtur me ne, tele tele bingo, luaj me ne. Dite, shfar dite ka lu gruja jote? Ka luajtur të martën, doket. Më të martën, kom luajtur të natën me ta, që e të thonë? Jo, jo! Keni kështë kuptuar, ka luajtur Telebingo! A, për haje lu me lashtu, është taj bashkë, a ki mihrinë që të jungat? Ur në? Mihrinë, a ki, për ma pashtë atë telefon? Ka shkutet vetë, ka shkutet vetë! E vranë si që ka kebre, që mere grunë apet? Ha? Që ja, mere grunë! Ka nejma bazi! Ur në, Zoj! Ka duna i sen pashë, rok! E keni humbur, e keni humbur këtë të drejtë, luajni me ne, ja lashme, do fitoni për sëri, ju lutem! Kuku, pra sans, po të marri vetë? Do me thonë, s'kam thonë Telebingo? Nuk e thonë Telebingo, keni humbur këtë drejtë! Alo! E, unajmë, a penolli të rëmë edhe njerë, tani... Pa, nuk banë, e ndërruar, nuk banë! Kuku, as në ndër, s'kom po që në tirë, nëjmë a bozi! Ju lutem! Hajtë vre kesh njerë! Hej! O, falemi të ishtë në tangë, shonë ty e luar e me ne, mirë pafshim! Atëhere, hej! E cim tu tje me lojën tonë Telebingo, pra vardoni të luani me ne, shkoj me Fatlumin ose Fatmagylin tjetër, falni Fatlumin tjetër! Alo! Alo, kush hamomin anë këtë vakë, bre? Ha, ti nëzif, zot, ti vjetë, janë dërpresim ti taksan lijet, lutem shumë, tungë! Vazhdoj me lojën, këtë emocionën të papërsëritshme, atëhere, atëhere, e pa tani... Hej... Telebingo! Telebingo! Hej! Telebingo, ndërruar! Telebingo, e qka fitova anë e, qka fitova? Këtë rastës unës dhe tashti! Ndërruar, keni fituar të vetën të luem se bashku! Atëhere, pa humë burko, keni televizor në shtëpinë tuaj? Jo! Shumë bukur, atëhere, keni studje muzikore në shtëpinë tuaj? Jo! Shumë bukur, keni veturë në shtëpinë tuaj? O, zotë, jo, pasha zotë! Keni vetuar një PlayStation 2, shtak zoni! Shtak zoni, ju dhe familja juaj, e të Kosova, i gjithë farafisi! Shumë rime për ju, inderuar! Keni thisë elektrike në shtëpinë tuaj? Jo, valohi! Pasi e thithë këvja juaj plurin. Me falni, me falni. Jeni martuar? Jo, bre, halo. Dejnë kësmet, lutem. Atëhere, zemë gjësia të Telebingos ton, atëherë për ju, inderuar. Keni vetuar hisë me pak dhe hisë me shumë, se një grua me kilometrar 0-0. Hej! Tak zërni, ta të shëgërni, ju dhe familje juaj, e tërë Kosova! A për një me 0-0 është da? Me të vërtit, vetëm juria ka testua pak, po është pringo! Falim e dejshum, luani me ne, mirë bërshim!